Se gongja doja bënte këtë punë. Për momentin. Ka kthyer kokën, ka thënë ky është. Tani çfarë më thon njerëzit brenda koridoreve të PS-s? Jo të PS-s, të politikës, të politikës, okay. Gonçës kjo kishte thënë që në fillim. Që në fillim. Kishte kohë që kishte thënë Rama Gonçës. Shiko, ma bë punën mirë të targat sepse do për ty, jo do shpërblej, për ty, ty do të çon në një tjetër sektor sepse duhet të organizojmë një sektor ta bëjmë mirë. Pra Gonçja e dinte këtë gjë. Okay. Dhe me sa kam dëgjuar unë, po këta të gjitha janë të pakonfirmuara zyrtarisht, janë thjesht muhabet e gazetarësh. Gonçja nuk e ka ditur fare. E mori vesh kur doli lajmi. Pra e dinte në parim se ja kishte thënë ai përpara, ko përpara, ndoshta një vit para ku ishte çfarë. Kjo nuk është risi që nuk e dinte. Po më tha që vesh trembur pak. Është trembur Gonçja pse? Është trembur se thot, a do rrobolloi unë vetëm tre ministri? Se thot për shkak të hënën ku të shkojtë? Shkojtë inovacioni, shkojtë ekonomia. Do i ket bashkë në të njëjtin godin çani. Rregull pa, po bashkë i godin, po janë çfarë merrem ditën e parë. Çfarë merrem, nuk është puna e gjeografisë. Çfarë merrem ditën e parë? Pra më duhet staf. A do ketë staf apo jo? Si do i gjej, pas të duar ka një lëshqecimi, se kërkojt performancë. A më kuptone, la, kemi 2024. Tre kungu, Qani, të lutem. Tre kungu, nuk jam ty më kungu. Dhe me që përmënde tre kungu, tani, kjo ekonomia me kulturën bashk, e ke parë gjikundi ti këtë model që të lidhet ekonomia me kulturën mirë inovacioni, ja, sepse, po edhe veç. Po pra, se turizmin me ekonomin edhe e kuptojmë, mund të rrinë të dyja bashk. Faleminderit për pyetjen. Kultura me ekonomin? Si e mendoj unë. Ramzi pikërisht ja ka dhënë kulturën që njerëzit të merren pse i dha dhe kulturën, shihet kam ekonominë. Në fakt kur ti fare Felbi, për me kastile. Felbi është ekonomia ka shumë para për të menaxhuar, ka shumë koncesione për PPP-ra, gjëra i s'kan përfunduar akoma. Dhe Ramzi është vizionar, siç vuri ballon tek Ministria e Rendit që të gjithë u çuditën, tha po ç'ne ballon kishte Ministria e Rendit, molla pse e vuri, pse e ashtu? Okej. Okay. Ja do të ndodhte arrestimi i Saliut, kishte policë të besuar njërë tjetër që të bëhesh i mirë sa procese. Edhe Gonçi për shembull. Tani është momenti të marrë këtë gjë. Pra, Ramzi është vizionar, di se ndodhi pas një viti, pas dy vjetësh. E kuptoj. Dhe këtë kulturës, kjo është komplet, kjo është skansi lidhje. Fare. Po mos harroni që Gonçi ka qenë bashkëpunëtor me Ramën kur Rama ishte në ministër. Po jo, jo, po ka qenë në ministër kulturës. Dakor, dakor. Prit, jo. Gonçi ka qenë në ministër kulturës në vitet 98-2000. Kështu që ka një lidhje vetë ai me atë ministri, të largët e ka, po ka një lidhje. Me kuptova, e kuptova. Lusi Mosanoni është njëri i besuar Gonçja. Gonçja ka pas probleme para shumë vitesh që do të ruaj ikur në Spanjë. Mbani mend. Po, mbaj mend rastin e digës së liçenit që po fashën si. Po iku në Spanjë. Po, e ke dëgjuar ndonjëherë Ramën i thonë ai vllaft keq për Gonçën? Jo, nuk e ka përmendur. E dobra e ka xhamse se e ka të vjetër shumë Gonçën, e ka kraunën e tij djathtë që dhe në fakt ata të vjetrit gjithmonë i kanë mbajtur. Për ti, por po hëngrën dardha mbrapa policit amashkoj aty. Për ti.